Mjeku i portit të Durrësit dhe shoferi i autoambulancës janë dalur në flagrancë nga efektivat e policisë së shtetit gjatë tentativës për të futur kontraband një sasi prej 300 paketa cigaresh. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se dalimi i tyre është shkryer mbrëmë në përfundim të hetimeve që kishin nisur prej 2 muajsh. Si pjesë e strukturës së vet, porti i Durrësit disponon dhe shërbimin mjekësor, i cili kryen kontrollet e nevojshme si pjesë e procedurave gjatë hyrjes në territorin shqiptar, të udhëtarëve apo dhe marinarëve që vijnë nga jashtë. Detyrat që kryen i jepin atij të drejtën të hyjë edhe në mjetet e ndryshme detare që ankorohen në port. Pikërisht në këtë moment, në bashkëpunim me shoferin e autoambulancës, ata merren nga mjetet detare sasi të ndryshme cigaresh dhe me anë të automjetit të punës i fusin ato kontraband në territorin e vendit tonë. Pas dyshimeve të krijuara nga specialistët për hetimin e krimit ekonomik, është organizuar majtje në survejim e mjekut dhe shoferit të autoambulancës, duke bërë të mundur të ndalimin e tyre në flagrancë. Nga kontrolli ushtruar në autoambulancë, teksa mjetet dilte nga territori i portit, është zbuluar sasia prej 300 paketave cigare pa pullë fiskale. Mësohet se hetimet vijojnë edhe për identifikimin e personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari. Materialet për këtë çështje i kanë kaluar tashmë prokurorisë së Durrësit për veprimet më tejshme për veprat penale të kontrabandës me mallra, për të cilat paguhet aksizë dhe të tregtimit të transportimit të mallrave që janë kontraband.